Jemi rikthyer sërish drejt për së drejti në ekranin e RTS Korçës. Do të kemi tani një lidhje të drejt për drejt në Skype me Artur Nurën, gazetar, korrespondent i Radio Radikalit në Itali. Ai rikthehet edhe sot. Kemi pasur edhe dje një lidhje të drejt për drejt me të për të folur mbi ecurinë e procesit zgjedhor. Artur, mirë se u riktheve në ekranin e RTS Korçës. Faleminderit për ftesën, kënaqësi. Ndërkohë, sot jemi në një tjetër fazë të këtij procesi të gjatë në fazën e numërimit të votave, ndërkohë që në qarkun e Korçës tre bashki i kanë shpallur rezultatet e tyre. Po ndalemi pak tek bashkia e Devollit, aty ku edhe dje diskutuam për një garë të vërtetë elektorale mes dy kandidatëve. Kandidati i Partisë Socialiste, i cili kërkoi një mandat të dytë dhe duket që ja doli mban me një diferencë prej gati 400 votash. Pritej kjo, Artur? Në fakt, në që se do bëjmë një prognoz të asaj që prite dhe asaj që po ndodhë, në këndështrimin tim personal, unë opinionet i kam publike, nuk ka surpriza, ishte e parashikuar dhe gjithçka ndodhë për shkak të strategjive të dy palëve në garën kryesore dhe sigurisht instrumentave të tjerë të cilët dashur pa dashur ishin ose pengues ose ndimues të dy, po themi, garuesve kryesor, pra Parti Socialiste dhe Bashk fitojmë që është Partia e Lirisë me Partinë Demokratike të rithemeluar. Të gjithë aktorët e tjerë janë aktorë ndihmës ose në rastin e Devollit duket se prognoza është e ngjashme. Fryma që Partia Socialiste nëpërmjet mekanizmave të saj elektoral, cilat tashmë janë të njohura, janë dinamike, zot Edi Rama vetë nxori grupin e tij të punës me fotot e mëngjesit, ku tregon që infrastruktura e një partie është eficiente dhe padyshim në zgjedhje kjo përcakton dhe rezultate. Krau tjetër, po themi krau kryesor tjetër, ka luajtur me betejën e konsumimit të pushtetit, që duket nuk e ka fituar. Edhe rasti Devollit sipas meje nuk bën përjashtim, dhe në fakt jo vetëm rasti Devollit, po tregon se të gjitha rezultatet e qarkut Korçës janë të ngjashme dhe duket se opozita kryesore ka pasur një disfat të jashtëzakonshme. Ne e kemi parashikuar që do të ketë kontestime dhe kontestimet kanë filluar të bëhen me dije, ato do të forcohen me siguri pasi të numërohet edhe vota e fundit, sepse cilësohet para prake, zoti Berisha mbrëm në komunikimin e tij me shtypin i cilësoi si para prake, dhe akuzoj pushtetin Edi Ramën, i cili si pas ti ka përdorur të gjitha instrumentet e mundshme të jashtë lishme edhe krimin, për janë deklarata politike cila duhet të faktohen dhe jo të qëndrojnë në nivel politik, nuk bëjnë më punë në nivel politik, mund bëni kur ishin në fushatën elektorale, mund fitonin do një vot më shumë apo vot më pak, tashmë duhet të vendime politike dhe në rast se kanë fakte, ti qojnë ato në instrumentat e drejtësisë. Duket qartë që ka opozita ka një disfat të jashtëzakonshme, si në rrethin në qarkun e Korçës, po në të gjithë Shqipërinë me përjashtime të caktuar, dhe këtu nevojitet një katarsis. Katarsisi si dhe ku mund të ndodhë, sigurisht i takon partive politike, kjo duhet filloj me rithemelimin e Partisë Demokratike, me në krye zotin Sali Berisha, pra, është de facto lider historisë i Partisë Demokratike dhe de facto dhe de jure drejtuesi i këtij formacioni politik. Partia Socialiste ka garantuar një fitore të jashtëzakonshme, nuk është e mirë nëse do të analizojmë situatën në këndvështrimin dhe interesin e qytetarit, sepse tashmë ka një periudhë të caktuar, po themi gara e fundit ishte gara që Partia Socialiste nuk kishte oponent, nuk kishte opozitar në përkëshillat bashkiak. Përkëshillat bashkiak duhet pritur rezultati, por jam i bindur që prognoza e garës së kryetarëve të bashkive do konfirmohet edhe në konfiguracionin e këshillave bashkiak. Ka në Tiranë ka një instrument që besoj është i rëndësishëm edhe për qytetarët e Korçës, që Arlind Qori, që përfaqëson një organizëm të ri politik, ka fituar besimin e shumë qytetarëve. Po, ka marrë vota, ka te kaluar Partinë Demokratike, Roland Bacon, ka te kaluar rezultate të formacioneve politike dhe tregon që ka një perspektive ngjashme me të Sirizës, perspektive ngjashme në Greqi, pra për qytetarët e Korçës që sigurisht i njohin zhvillimet
në Greqi, zhvillimet politike, por e ngjashme dhe me 5 yjet e Italisë, ku edhe aty ka një histori të ngjashme, ka pasur dhe organizime të tjera jashtë sistemit që ka dominuar pluralizmin shqiptar, po të cilat akoma duhet presim, sepse nuk kanë qenë në garë për kandidat për kryetar bashkie, janë në formacionet e këshillave bashkiake. Unë shpresoj që të ketë dhe ata rezultate, sepse do i bënin mirë. Ka një analizë që mund të rikujtohet, nuk e di rezultatet e Partisë Demokratike formale në Korçë, në këshillat bashkiake, sepse Ende gara ka Artur qenë nuk ka ndryshe. filluar procesin numërimit për ndarjen e mandateve dhe për këtë në fakt doja t'ju pyesja. Nuk e di si e shihni, a do të mundin dot kryetarët e rimandatuar të Partisë Socialiste të fitojnë edhe numri më të madh të mandateve sepse kemi një numër të konsiderueshëm subjektesh politike në gardh dhe natyrisht kjo do të kërkojë orë të tëra, një proces tjetër numërimi që pritet të paktën në Korçë të rifillojë në orën 16, ndërsa në Kolonjë mund të ketë filluar nga minuta në minutë procesi i numërimit për të përcaktuar se si do të ndahen edhe mandatet. Mendon që nëse këta kandidat të Partisë Socialiste që janë rimandatuar nuk do të mundin dot ta fitojnë aq sa duhet, pra numrin e duhur, do ta kenë pak të vështirë Po, pjesën e unë besoj që nuk do të kenë eksperiencën e deri tanishme pa oponencë në përkëshillat bashkiake. Kjo është e garantuar. Raportet, unë besoj që diferencat në garën për kryetar bashkisë do jenë të ngjashme edhe në konfigurimet në këshillat bashkiake të, po themi, bashkive të qarkut të Korçës. Jam i bindur, pambarësisht do të themi që mund të ndajnë me mbi 50% do ta ketë Partia Socialiste. Kjo është prognozë intuitive, nuk kemi fakte, duhet presim rezultatet, por bëjmë një intuit politike të rezultateve që kanë dalë deri tani. Dhe sigurisht pjesa tjetër, oponenca nuk do të jetë një ngjyrëse, do të ketë disa ngjyra partiake, të cilat padyshim duhet të ndërtojnë në koalicionet përkatëse për të qenë më eficient. Këto koalicione duhen filluar, unë besoj, nga Partia Demokratike me rithemelimin dhe Partia Demokratike formale, me Partinë e Lirisë dhe me, po themi, koalicionet e ndryshme që janë në garë dhe që kanë bërë alianca për në raport me kodin elektoral, cili e kujtojmë dhe njëherë, kemi detyrimin moral si gazetar ta themi, që për fatkeq ne për shkak një marrëveshje që ka bërë Zoti Berisha kur ishte në pushtet me Zotin Rama kur ishte në opozitë, ne tashmë kemi de facto një republik kryeministrore në Shqipëri, që shpresoj që me zgjedhjet e ardhshme politike, sepse ato do t'i ndërtojnë konfiguracionet e dhura, të ndryshoj kodi elektoral për të patur më frymëmarrje në demokracinë shqiptare. Një element i rëndësishëm që po garantohet në të gjitha qytetet deri në ku ka patur kandidat të Partisë Demokratike formale, zyrtare, pra, mund të kemi, ne tashmë kemi dominuar në 30 disa vite pluralizëm nga dy partitë politike, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, më pas doli Lëvizja Socialiste për Integrim, e cila sot është Partia e Lirisë, dhe nuk do të ishte keq të kishim dhe Partinë Demokratike zyrtare në këtë konfiguracion, sepse do ndërtonte gypa kapilar për më shumë frymëmarrje demokratike. Do të reduktonte në mënyrë modeste, por HPR, por me perspektivë më të madhe, edhe pushtetet e individve që në bazë të kodit zgjedhor kontrollojnë, bëjnë listat e kandidatëve dhe kanë gjithë pushtetin e mundshëm në parti politike, por dhe në konfiguracionin qeverisës tashmë. Kështu që unë sugjeroj dhe uroj të ndodhë që Partia Demokratike Zyrtare të marrë më shumë hapësira elektorale në këto zgjedhje, këshillat bashkiake dhe aty, sepse rezultatet ke tashmë kanë dalë, po këshillat bashkiake do ishte në të mirë të demokracisë fragile shqiptare që e kemi për fatkeq këtë që kemi. Artur, mendon që kemi një rritje, le të themi, të mendimit të sovranit përsa i përket zgjedhjes. Kemi në disa bashki, ndoshta mund të kemi pikërisht këtë lloj zgjedhje, kryetari i cili është zgjedhur nga Partia Socialiste dhe antarët e Këshillit Bashkiak nga koalicioni Bashkëfitojmë. Mendoni që kemi një ndryshim të një kulture votimi tek sovrani në këtë rast, nëse do të ndodhë? Po, në rast se do të konfirmohet kjo që thoni ju, pa dyshim që do të ishit një qasje inteligjente të elektoratit
qytetarit. Pra, pavarësisht ngjyrave politike, do kishin bërë zgjedhjet më inteligjente të mundshme. Sepse pa opozit ne kemi vërtetuar në sistemin veçqeverisës, pra tashmë se veçqeverisës është bërë të pushtetit lokal, që mund të bëjnë çfarë të duan dhe si të duan. Në rast të opozitës, ky është sistemi më i mirë, nuk është i përsosur, që shoqëria njerëzore sugjeron për të qeverisur vendin, për të qeverisur qytetet, do të ishte gjëja më e mirë. Në rast se Korça, elektorati i Korçës e ka bërë këtë zgjedhje, duhet komplimentuar. Unë shpresoj që dhe elektorati i Tiranës, Durrësit dhe Elbasanit, ku ka humbur opozita, ta ketë bërë këtë qasje dhe do të ishte në favor të demokracisë. Do të kishte më tepër oponencë në projektet e administrimit të qytetit, do kishte më transparencë në financimet që do i bëjmë këtyre projekteve, do kishte më oponencë në sistemin e taksave që do të kenë vetë qeverisja e qyteteve dhe do ishte në favor të neve që jemi ata që paguajmë rrogat, paguajmë taksat dhe paguajmë çdo projekt që vendosin pushtetet administrative. Në zbatim nga pushteti vendor. E vërtet. Artur, faleminderit shumë për mendimet që ndatë edhe sot me ne. Pavarësisht distancës, do të ishte imara që mund të bëni një analizë të telegrafike në qoftë se ju intereson. Po? Po? Po, sepse në imar rezultatet tregojnë që ka fituar kandidati i opozitës, zoti Fredi Beleri, po, i cili është në proces gjyqësor për shkak të akuzave që ka bërë prokuroria e Vlorës, e cila e mbajti të arrestuar, por shpalli mos kompetencën e çështës dhe e kaloi atë në SPAK. Kjo solli problematika midis Greqisë edhe Shqipërisë. Shqipëria në nivel politik si zoti kryeminist Edi Rama, ashtu dhe ministra e jashtme zonja Olta Gjashka, i qëndruan pozicionimit politik për të lënë sistemin e drejtësisë të funksionojë. Por ne që jemi qytetarët e këtij vendi, gazetarët, dimë shumë mirë që sistemi i drejtësisë është padyshim i influencuar nga qëndrimet politike të atyre që qeverisin, nuk mund të jetë i pavarur në nivel, po themi, evropian. Kështu që kjo solli një problematikë. Zgjedhja e votave nga qytetarët e Imarës që i kanë dhënë pushtetin zotit Fredi Beleri, sigurisht e komplikon situatën, sepse jep një moral politik zotit Beleri. Si do të procedohet, unë nuk jam jurist, ta them që zotit Beleri në qofse do të vazhdoj procedurën penale, bëhet fjalë për procedurë penale, do të ketë mundësin të gëzoj këtë vot të qytetarëve të Imarës, mund të kemi gjasa të shkojmë në zgjedhje të tjera të parakoshme, por kjo duhet parë. Politikisht, Tirana doli e humbur, sepse duke sulmuar në mënyrë të pa kontroluar, jo racionale, kandidatin për shkak të, po themi, shtetësisë, dy shtetësisë të tij, greke dhe shqiptare, solli bumerangun për qeverinë e Tiranës, për ministrinë e jashtme, sepse qytetarët në shumicë atje me diferent të vogël, por kanë zgjedhë Fredi Belerin. Pra, nga pikpamja politike, Tirana e humbi betejën me Imarën, dhe kjo është një humbje, duke kushe një historinë e Imarës, betejat politike, është një humbje e rëndësishme për Partinë Socialiste. Artur, faleminderit edhe për këtë analizë që bëre përse i përket situatës në Imar. Vërtet, aty situata mund të komplikohet duke patur parasysh zgjedhjen që ka bërë Sovrani. Faleminderit edhe për analizën që bëtë lidhur me procesin që ka ndodhur edhe në qarkun e Korçës. Punë të mbarë, sa të ju kanë bëtë një punë të shkëllqyër dhe keni akoma punë për të bërë. Kështu që ja uroj sa më lehtë. Faleminderit, Artur. Ishim në lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin Artur Nure, faleminderit që na u bashkove edhe sot.